Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar sigurisht si çdo javë në emisionin Impakt. Sot do të flasim për farmacistët dhe problemet që kanë këto të fundit. Për të mos e zgjatur dhe për t'ju prezantuar të ftuarit tan, do të ndalemi tek Dëfrim Goma, sekretari i përgjithshëm i urdhrit farmacist. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kemi gjithashtu Erion Skëndaj, nga Setari News 24, që i përket pikërisht fushës, e ka fushën e vet, mund të themi, mbulon fushën e shëndetësisë. Erion, mirë se keni ardhur, përshëndetje. Faleminderit. Atëherë, zoti Dëfrim, para disa kohësh keni patur përplasje të ashpër me qeverin për shkak të listës së barnave, por gjithashtu dhe kontratave me fondin e sigurimeve dhe kujdesit shoqëror. Shëndetësor, më falni. Si zgjidhët këto përplasje me qeverin? Si parantez, ndër vite, profesuesit e farmacistëve, ligjor, që në rasti konkret është urdhri i farmacistëve të Shqipërisë, pra prej shumë vitesh, ka qenë negociator me fondin e sigurimit të kujdesit shëndetësor për hartimin dhe miratimin e kontrate të rënë dakord së bashku. Ishte hera e parë kjo kontrat, e cila nuk u negociua, por... Pse nuk u negociua? Çfarë? Kjo është një pyetje që normalisht duhet i bëhet fondit. Ata kërkuan thjesht një mendim, pra dhënë mendimesh pak para mbylljes së vitit 2017 në mos gaboj. Ne i dërguam mendimet tona dhe me shkresën që si çdo vit, pra siç është krijuar dhe tradita, presim të ulemi në negociatat për të diskutuar pikat e kontratës, gjë që nuk ndodhi realisht. Farmacistët u gjendën në datën 5 maj, që ishte edhe ditë pushimi siç dihet, përpara dy fakteve. Njëra ishte hyrja në fuqi e listës së barnave me rimbursim, pra pas lloj paralajmërimi, dhe dihet që farmacistët u krijuan një kosto e madhe, pra në një dëm i madh financiar, sepse çmimet e listës së re ishin më të ulta se ato të listës që ishte. Kishte shtim të barnave të reja në këtë listë? Ishte një numër barnash të reja, por problemi nuk ishte tek barnat e reja, por tek çmimi i tyre. Por tek barnat stok, pra gjendja e barnave stok në farmaci me çmimet e vjetra, pra me çmimet të cilat ishin më të larta, duhet të shiteshin momentalisht me një kur shkojnë në datën 5, thotë ty do ta shesësh të barë me një çmim më të ulët, sepse kështu është marrë vendimi. Plus që kishte probleme të shumta me listës, përveç këtij aspekti, që kishte mos përputhje kodesh të barnave, kishte probleme me teknike, të cilat natyrisht duken pa me parë thua teknike, por në fakt përkthehen në dëme të mëdha, në humbje financiare për farmacit. Pra kështu lindi problemi. Farmacistët reaguan dhe kërkuan nga urdhri i farmacistëve që të ndërhyjnë për zgjidhjen e këtij problemi. Pasi morëm përgjigje refuzuese për të diskutuar, për të negociuar lidhje me këto probleme nga fondi, farmacistët ranë dakord që të përshkallëzojnë qëndrimet e tyre dhe arritën deri dhe në mbylljen e farmacive dhe ndërprerjen e dhënies shërbimit farmaceutik me recetë. Në disa vende farmacistët vendosin që mos japin shërbim për në formë greve. Po, absolutisht në formë greve. Proteste, po. Kjo i detyroi institucionin përkatës që ta shikonte ndryshe ndoshta? Jo, realisht u detyrua, nuk ishte zgjidhje tjetër. Farmacistët ishte një çështje, është një çështje mbi gjithë edhe çështje dinjiteti profesional. Thamë që në qoftë se ne po keq përdoremi, ne po diskriminohemi, ne po persekutohemi në këtë mënyrë, atëherë nuk ja vlen ta marrim të bluz, le të vijë fondi dhe të japi shërbim farmaceutik. Ne nuk mundemi
që t'i japim shërbim farmaceutik me këto kushte. Pra, siç e dini edhe juve, pati një reagim të farmacistëve dhe për këtë arsye dhe ata u detyruan të negociuam me ta në fakt në kushte përsëri të pabarabarta, ndërkohë që ne negocionim përfaqësues të tyre në rajone kërcënonin dhe bënin presione të vazhdueshme ndaj farmacistëve. Keni patur dhe kërcënime. Flasim për farmacistët në terren, jo përfaqësuesit që ishin negociata, sepse ata as nuk munden dhe as nuk është. Pra në një farë mënyrë donin t'ju përçanin. Ato tentuan që të lidhin kontrata të njëjtshme, pra nëpërmjet presioneve, nëpërmjet intimidimit, me 2-3 farmaci në çdo rajon, në mënyrë që të thonin që shikonin si të doni. Funksionoi kjo në fakt? A kishte lidhje kontratash me? Po, ata arritën të bënin disa kontrata. Dhe kjo ishte në Tiranë apo në qytete të tjera? Jo, në qytete të tjera, në Tiranë nuk pati akoma lidhje kontratash, që të vazhduan. Në presion dhe intimidim, disa farmacistë shkuan të lidhin kontratat, ndërkohë që ne po negocionim për ndryshimin e pikëve të kësaj kontrate. Sigurisht që kontrata e re, pra ndryshimit e kontratës së re, ishin të vlefshëm për të gjithë, edhe për ata që i kishin lidhur. Po, ato pika që ju kërkuat, a morën zgjidhje të plotë? Disa nga pikat morën, mos i them çështjeve teknike se cilat po apo jo, po ka disa probleme që janë akoma të cilat nuk morën zgjidhje për shkak se ishin edhe probleme që kishin bëjnë me vendimin e Këshillit Administrativ sipas tyre, por që nëse do kishte vullnet edhe ato zgjidheshin, siç është për shembull rasti vendosjes së kriterëve në kundërshtim me legjislacionin në fuqi për hapjen e farmacive apo për shërbimin farmaceutik, deri edhe një pikë e cila është absurditet që një farmacie nuk i lidh kontratë nëse është në proces gjyqësor me fondin. Pra është një shkelje flagrante e drejtave të njerëzit, që ti thua që mbeti në fuqi? Po, që praktikisht i thua nëse ti nuk pati mundësi zgjidhje, thotë. Jo, nuk pati mundësi, nuk ishte vullneti i tyre. Ne jemi në proces gjyqësor në fakt me fondin pikërisht për disa nga ato kriteret, pra siç është kjo që nuk lidh kontratë nëse je në proces gjyqësor me fondin, apo çështja e lidhjes kontrollit farmaceutik për të parë që duhet të ketë këtë sipërfaqe apo të distancë, ndërkohë që legjislacioni në fuqi nuk parashikon asnjë lloj kriteri për hapjen e farmacive. Pra nëse një institucion tjetër e ligjëson të subjekt, ti nuk mund të marrësh kompetencat atë institucioni tjetër. Dhe kjo është e shkruar edhe në kushtetutë. Në shkallën e parë të gjykimit që në fakt ishte gjykata apel administrativ, ata me mënyrat e tyre arritën që ta bindnin trupin gjykues që këta kishin të drejtë që kanë shkel kushtetutën dhe ligjin. Dihet se si funksionon gjykatat, sidomos kur në mes është një palë, në rasti konkret ishte Ministria e Shëndetësisë, në atë kohë drejtohej nga Ilir Beqa. Dhe ne jemi në proces, në fakt kemi bërë rekurs në gjykatë të lartë, një proces i cili, siç duket, do zjasë mungesë të gjykatës të lartë nuk dihet se në fakt kjo nuk e pengonte fondin që të rishikonte këtë gjë, sepse me të vërtetë është pa imagjinueshme që thuash ke një marrëdhënie kontraktuale ku në vetë kontratën thuhet që pikat e kontratës, për mosmarrëveshjet që kemi me pikat e kontratës, palët i drejtohen gjykatës. Është shkruar. Dhe në momentin që ti i drejtohesh gjykatës, stop, sa po vikohet rilidhjes kontratës, si s'ke kontratë me mua. Domthonë jam në absurditete që ndodhin vetëm këtu. Atëherë Rion, ti je gazetar i cili e marr gjatë me këtë çështje, pra është një temë
e fushës që ju e keni ndjekur nga afër në syrin e gazetarit, si e keni parë? Çfarë mendimi mund na jepni? Atëherë, konflikti midis farmacive dhe qeverisë është i hershëm, por tani paktën që prej 2014 se këtej janë dukshëm të dy palët pozicionuara diametralisht kundër. Farmacistët kërkojnë të drejta që sipas tyre janë mohuar ndër vite pak nga pak, duke i hequr, duke i kufizuar që tek marzhi i tregtimit, tek gjobat dhe tek mënyra se si instancat e shëndetësisë kontrollojnë këtë sistem që është vlerësuar si një nga sistemet më funksionale në Shqipëri, sepse është i liberalizuar që prej vitit 91-92 kur është bërë liberalizimi, dhe ka funksionuar për shkak se tregu i hapur dhe mundsoi që të vinin në Shqipëri barna nga brende shumë të njohura. Pra, kompanitë më të mëdha farmaceutike, fal liberalizimit që u realizua në vitet e para, arritën të hyjnë në Shqipëri. Ç'a ndodhi? Ndodhi që në vitin 2009 një ligj i liberalizimit i bëri farmacit sikur të ishin shit, tamam si ato peripterot, si ato dyqanet, si ato kioskat që vinin njëra pas tjetrës. Dhe hoqi kriterin e largësisë për banor. Pra kriterin një farmaci për 1000 banor. Të paktën kështu ka qenë. 3-4.000, 1.000 ka qenë paktën në dijenin time. Nëse që është e gabuar, po është një kriter që funksionon, për shumë funksionon për taksit. Në Tiranë nuk mund të ketë më shumë se 850 taksi, se 850.000 banor ka Tirana. Por nuk ishte vetëm ky problemi. Problemi ishte që hoqi edhe distancën një farmaci nga tjetra. Që do të thotë, ku mbaron muri njërës, fillon muri tjetrit, kështu. Aso kohë farmacistët u ngritën, pat një lloj sensibiliteti, por u shua shumë shpejt sepse u përçan. Sepse kishte grupe interesi që ishin të interesuar të hynin në treg. Farmacistët e vjetër ishin më pak se sa ata që filluan të ndërtonin farmaci dhe u përçasi grup interesi. Që aty filloi guri i parë. E keqja ka filluar që në 2004, që me uljen e marzhit tregtimit, po flasim që ku filloi liberalizimi. Në momentin që filloi liberalizimi, ky liberalizim çoi edhe në një lloj liberalizimi edhe të mënyrës së tregtimit. Filluan që brenda farmacive, jo domosdoshmërisht personi ishte farmacist. Një njeri kishte licencën, tjetri shiste në emër tij. Pra, një individ që s'kishte haber fare nga ilaçet mund të tregtonte në farmaci. Erdhën pastaj gradualisht, erdhi qeveria e re, u ndryshuan pushtetet, qeveria e re erdhi me sloganin të ulim çmimin, sepse farmacistët fitojnë shumat shumë të mëdha, dhe këto po i fitojnë kurriz popullit, sepse X ilaç është shumë i lirë në vende të rajonit, po e prodhuar nga njëjta firmë. Qofshin generik, qofshin brand. Pra, qofshin patent kryesor, qofshin të dorës dytë. Dhe që bën, goditën të parin ligjin për barnat. Dhe hoqin klauzolën që një bar të tregtohet në Shqipëri duhet jetë i licencuar dhe i regjistruar paraprakisht. E hoqin këtë dhe vendosin një klauzolë, mos gabohem, që mjafton që ky bar i jetë i regjistruar në vendin e origjinës paktën për 2 vite, dhe ati i hapi drita jeshile për të hyrë në Shqipëri. Pra u hap Shqipëria ndaj tregut turk dhe ndaj tregut... Pa shumë garanci do të thuash. Të kalojmë, t'i marrim gjërat me radhë. E para, një bar mund të regjistrohet në një vend të rajonit, por pa marrë të drejtën që ai të tregtohet në atë vend të rajonit. Dhe ai bar mund të prodhohet, si kunde ka ndodhur rëndom për Shqipërinë, të prodhohet në një vend që nuk e përdor vetë doni i destinuar për të shitur në një vend tjetër. Do me të pa e përdorur vetë ky vend që e ka prodhuar. Absolutisht. E ndodhi një ulje e frikshme të çmimit të barnave. Qeveria tha me 30% hoqi edhe taksën, të vëshën në 10%, pati një rënje me 30, 40% dhe 50% të çmimit të barnave. Në planin e parë njerëzit u ndjen mirë, sepse morën në dorë një bar
Më të lirë se që kishin marrë, po. Po ç'ndodhi? Sot e gjithë ditën unë kam kontakt me mjek në të 3 nivelet, duke filluar që tek mjeku i familjes, poliklinik dhe spital. Të gjithë ankohen për kualitetin e principit aktiv, për kualitetin e barnave. Pra, ky është problemi më i madh që ka qytetari sot. Unë nuk dua të bëj avokatin e farmacistëve, as të bëj kundërshtarin e qeverisë, por ky është fakt që sot të gjithë mjekët ankohen se barnat që po japin nuk kanë efektin e tyre të pritshëm në 24 orët e para. Dhe këtë e ngrën me forcë të gjithë mjekët kirurg që operojnë. Flitet për ato ilaçe që kanë ardhur me çmime më të lira apo flitet për tërësinë e ilaçeve? I gjithë tregu sot është në prag të kolapsit. Sepse ty po të hyn barna, të listës së barnave, të gjithë alternativat e para janë nga 4 kompani, nga 4 shtete. O janë turke, o janë serbe, o janë maqedonse, ose janë shqiptare. Nuk ka domethënë një... Po hikin brendet, po hikin kompani, po hikin ilaçet firmë, ilaçe solide që ne nuk i kemi pas të problem. Shiko, gjëja më e madhe... Pse nuk po hikin sepse këtu në Shqipëri po hyjnë barna pa kualitet dhe normalisht një bar pa kualitet është shumë e lehtë që ta shesesh me çmim të lirë, sepse ai nuk ka kushtuar në vendin e origjinës, pse duhet kushtoj këtu? Po mbushet vendi me ilaçe pa cilësi dhe askush nuk heton. Ne kemi një qendër kombëtare të kontrollit barnave që nuk i dëgjohet zëri, nuk ka një raport që prej 2014-ës as për barna të sekuestruara, as për barna falso. Na dil ka vendi jonë si ku pas ka sistemin më të lartë të sigurisë shëndetësore? S'është e vërtet. Ne jemi një nga vendet ku çedon sistemin e gjithë hallkat. Tani vim tek problemi i farmacive. Problemi i farmacive është që sot kemi farmaci familje që janë në prag të kapitullimit, në prag të falimentimit. Janë farmaci familje që kanë lidhur jetën me atë farmaci. Pra një farmacist ka bërë shkollën, ka hapur me lekët e veta atë farmaci, punon nga mëngjesi deri në darkë dhe se mbyll dot 1 minutë atë farmaci, sepse po ta mbyll i ikën edhe ai klient që e ka fituar. Dhe ç'a ndodh? Po hape në Tiranë rrjete farmaceutik nga grosist të cilët po e kthejnë në monopol. Çfarë më ka ndodhur mua me farmacist caktuar? Kam shkuar tek ajo farmaci, kam ndenjur aty 2 orë për të parë sa njerëz hynin dhe çfarë xhiro mund bënte një farmacist në një periferi diku afër Vision Plusi. Dhe kam ndenjur dhe kam parë. Kam parë pensionistë që vinë e marrin ilaçet me rimbursim, ose kam parë njerëz që vinë dhe blejnë ilaçe me kokra, ose shkruajnë emrin, si në për këto peripter, si në për këto marketet që shkruajnë emrin, nuk kanë lek. Kemi arritur varfëria, edhe ilaçet që janë me çmim më të lirë, prapë nuk kanë forcë t'i blejnë. Nuk kanë forcë t'i marrin. Tjetër, lista e re, sistemi elektronik, receta elektronike, po i vë gjithmonë më shumë në rrezik farmacit familje të cilat nuk kanë mundësi të mbajnë kontingjente ilaçesh të bllokuara stok. Në një anë ato mund përballen me faktin që ndryshon lista. Ndryshon dhe çmimi, po. Nga ana tjetër nuk kanë forcë për të mbajtur, sepse ato skadojnë, kanë rrisje të veta ilaçet. Atëherë ç'a ndodh? Në qoftë se ti shkon në një farmaci me recetën elektronike dhe sikur për një tablet ti nuk e finalizon dot, ti nuk e mbyll dot recetën dhe ty të ka ik klienti. Dhe do shkoj tek ajo farmacia e madhe që e grosistit që i ka gjithë ilaçet, nuk i mungon asgjë. Pra ne kemi sot, unë nuk e harroj, kam bërë një bisedë me një farmaciste e cila ishte aq i indinjuar, një jetë të tërë prej 15 vitesh farmaciste dhe thoshte s'kam ç'a të bëj, thoshte se kam vetëm burim të jetës. Po unë e mbyll që sot, sepse nuk siguroj dot më shumë se sa një rrok. Tani, pyetja shtrohet, ku po shkojmë? A do shkojmë drejt monopolizimit të farmacive dhe ky rrjet do të orientojë të gjithë tregun, do vendos çmime fikse, do sjell çfarë ilaçesh të doj, do ketë mundësinë që të ndikojë edhe tek qeveria, tek politikat, drejt asaj po shkojmë?
Apo do vazhdojmë që të kemi këtë tregun e sigurt të familjes të atij farmacistit që ka bërë atë shkollë dhe me atë dinjitetin e vet mundohet që të siguroj bukën e familjes, por edhe kur t'i vi tjetri në derë që e njeh që është një komshi i pallatit me cilin ka marrëdhënie njerëzore, t'i jap ilaçin e mirë, sepse pastaj do hym tek pjesa tjetër, se mjeku i përshkruan ilaçet e listë alternativën e parë. Alternativa e parë ju tham që s'bën efekt. Shkon ke farmacisti i thotë ky ilaçi është më i mirë se ky ilaçi, nëse do të ketë efekt. Po nëse farmacisti kapet duke bërë këtë, quhet kundravajtje dhe penalizohet. Po 5 penalizime të marrë në muaj i bie që mbyll. Pra edhe kur farmacisti niset nga indicie të mira që ta ndihmoj qytetarin, unë e shoh situatën shumë të vështirë. Unë e shoh edhe në aspektin e të gjithë sistemit shëndetësor. Ky është vetëm një pjesë e sistemit shëndetësor. Po si mund të rregullohet Erion? Si mund të kemi një unë kam dyshime të mia dhe tek vetë farmacistët që shërbejnë. Unë nuk e di, zoti Dëfrim, a keni informacion, këta farmacistë, ne kemi farmacistë të vjetër, një të tërë, të cilët gëzojnë reputacion, por kemi edhe farmacistë të tjerë që janë bërë si tregtar. Ju keni informacion për këta? A janë në vijim të asaj që thënë lidhje me shërbimin, që me përforcuar disa pika. Në ndryshimet ligjore që janë bërë në vijimësi dhe kryesisht që janë bërë pa pjesëmarrjen e faktorit farmacist, pra përfaqësuesve të tyre, dhe që nga viti 2003 me ligj është krijuar urdhri i farmacistëve dhe ka filluar që të jetë në funksionabël në vitin ka filluar në 2006 dhe në vijimësi. Pra, gjithë ndryshimet ligjore që janë bërë, prandaj dhe janë të probleme, janë bërë sepse nuk janë marrë parasysh mendimet e faktorit farmacist në vijimësi. Siç ndodhi dhe me ndryshimet e fundit të ligjit të banave dhe shërbimit farmaceutik që miratua në vitin në korrik të vitit 31 korrik të vitit 2014. Përveç atyre problemeve që tha Rioni, që krijoi me banat, pra që ju hap rruga, dhe do të dimë edhe diçka se përveç miratimit të ligjit, pak kohë pas miratimit të ligjit u bën një amendament i ligjit, pra ligji u amendua shumë pak kohë, sepse do duhej t'i hapi rrugë edhe importit të barnave, pra u bua postafat për barnat e serbe, në barnat të serbe. Shumë pak kohë pas miratimit. Ishte skandal më i madh. Gjatë asaj kohe që ligji ishte miratuar apo po miratohej, ndodhi një skandal i madh ndërkombëtar, pra mbi 700 barna u evidentuan si të falsifikuara. Mos gabojmë në Francë? Në Francë. Të falsifikuara si? Të falsifikuara, pra të falsifikuara. Ishin barna të tjera dhe ishin futura në kuti të tjera, apo ishin barna të cilat... Që ta dini, njësoj siç falsifikohet një pije, siç falsifikohet një ushqim, siç falsifikohet një produkt, ashtu falsifikohet dhe një bar. Pra kishin emër brendi, por që ishin diku tjetër. Është dhe përqind dhe me qarkë për ato që një nga këto barna, të paktën një nga këto qarkullonte, pra ishte i regjistruar, nuk e dim nëse pikërisht ai është përdor apo jo, po ishte i regjistruar në vendin tonë. Dhe ishim ne, pra ishte urdhri i farmacistëve në fakt, që jo se e zbuloi, sepse ishte kollaj, ishte një sit interneti të faqes Agjencisë Europiane të Barnave. Po që ngriti zërin. Po që ngritëm zërin, dhe ngritëm deri në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë në atë kohë, dhe ishte pikërisht çështja e amendimit të ligjit. Dhe ne i tham që deputetëve, të nderuar deputet, nuk është vetëm çështja jon, por është edhe çështja, po e quajmë edhe e juaj. Qytetare, po. Edhe e vetë deputetëve nesër do shkojnë do blejnë barna në mos vetë, të afërmit të tyre, do shkojnë do blejnë barna në farmaci dhe do duhet që ato barna të jenë të sigurta. Pra ta dini çfarë barnash do përdorni. Pse i prishni hallkat e sigurisë? Sepse bari ka që derisa shkon tek qytetari ka disa hallka sigurie, të cilat i ka përcaktuar legjislacioni përparimtar, po themi europian me kohë ose amerikan. Po. Dhe pse i prishni këto hallka? Për një interes të caktuar, nuk duhet ta bëni. Dhe mendimet tona, ne dham disa mendime për barnat
Pra se cilat barna duhet qarkullonin. Pra se si duhet, pra të rregullat e importit, regjistrimit të barnave. Natyrisht që mendimet tona si gjithmonë nuk u morën parasysh. Nuk u morën parasysh, ligji u miratua në vitin 2014. Në ligj përcaktohen ka fate caktuara, ku thuhet që brenda këtij fati duhet bën akte ligjore të tjera, mbushen fiks 4 vjet për pak ditë dhe nuk është hartuar dhe miratuar asnjë akt në ligjor. Pra ligji ka ngelur ashtu siç është. Po ai funksionon si funksionon ai? Ai ligj ka ngelur ashtu siç është. Nuk ka asnjë akt në ligjor të miratuar sot dhe kësaj dite. Ne përsëri, duke qenë se ne kemi ekspertizën më të mirë profesionale, pra ne jemi farmacist, urdhri farmacistëve është i gjithi i përbërë nga farmacistë cilët kanë eksperiencë profesionale, kemi njerëz natyrisht me eksperjenca në gjitha fushat, qoftë administrative, qoftë ligjore, qoftë në shërbimin farmaceutik. Pra kemi bërë edhe propozime konkrete, vazhdimisht. Për këtë qëllim, kemi kërkuar të miratohet një rregullore e shërbimit farmaceutik. Nuk ekziston sot një rregullore e shërbimit farmaceutik. Nuk ekziston. Kemi kërkuar një rregullore të përshkrimit të recetës. Rëndom, ju e shikoni, takoni një doktor në kafe, dikush e takon në bilardo, dikush në një vend tjetër dhe doktori gjen një copë letër, një atë të kutis cigareve, edhe shkruan, marrin, shko thot merre në dhe farmacisti gjendet përpara një dileme. Thot natyrisht legjislacioni e përcakton qartë që barnat jepen kundrejt recetës, pra ato barnat cilët nuk janë barna OTC. Ka qenë një recet tip, një ngushtë. Por sot nuk ekziston rregullore e përshkrimit të recetës, nuk ekziston. Pra si duhet të jetë një recet? Pra elementet, edhe të përshkrimit, kush janë personat që duhet ta përshkruajnë, kanë të drejtën në përshkrimin e recetës. To persona 1 2 3 4 5 specialist dhe si. Pra elementet recetës e tjera. Nuk ka. Pra thënë ndryshe, se po thot dëvrimi, thënë ndryshe edhe unë mund të marr një vol, mund të shkruaj. Nuk është ky problemi. Problemi është se ai është mjek që e përshkruan. Pa e quajmë në disa raste ose në gjitha, ai është mjek është. Ai mund të ketë dhe vulën në xhep. Edhe shkruan aty, pa ajo nuk është recet. Ajo nuk është recet, ajo nuk përmbush asnjë element të recetës, sepse që lëshosh një recet, mjeku ka një regjistër dhe do të shikoj ky pacient. Po nuk është çështje kështu, ky pacient kush është? Ka vuan nga një sëmundje, ka vuajtur nga një sëmundje, familja, vetë, pra ka disa element që i shikon, kryen një diagnozë, që të vë një diagnozë, nuk është kollaj, unë kam një problem me një tonsilit, edhe doktor çfarë ilaçe është të marr. Dhe thot po, merri, ja ku i ke dhe shkon në farmaci, dhe i merr dhe pastaj gjendesh përpara dilemës sepse ka disa farmacistë të cilët duan ta ushtrojnë në fakt. Konform ligjeve, konform etikës dhe deontologjisë farmaceutike, duan, por dalim tek pyetja e Jonit, ka një kontingjent të cilët nuk e zbatojnë. Është një kontingjent i cili kryesisht ka ardhur, nuk flas për të gjithë, po flasim për një kontingjent, pra flasim për një numër të saktuar, të cilët kanë ardhur kryesisht nga universitete apo ish universitete private, të cilët tashmë është hequr licenca, të cilët nuk e kanë atë përgjegjësinë e duhur kundrejt ligjit, as kundrejt pacientit, as kundrejt rregulloreve, kodit etikës dhe deontologjisë që duhet të zbatojë. Dhe rëndom që edhe vetë farmacisti mjafton që ti kërkosh një bar dhe ai e merr, ta jep. Gjë që në fakt nuk është Po ky kontingjent kryesisht është i prirur që
të shkel dhe një rregull tjetër të etikës dhe deontologjisë për zgjedhjen sipas dëshirës së farmacisë. Pra, ky kontingjent është i prirur që të krijojë atë lidhjen e paligjshme për qëllim përfitimi me mjekun. Pra rëndom ju e dini, shkoni tek mjeku dhe mjeku pra flasim disa mjek, unë nuk dua në asnjë mënyrë që ti përgjithsoj. Dhe me një buzëqeshje thot të barna do të shkosh të marrësh te filan farmaci sepse unë e njoh i ka shumë të mira dhe të lutem i sill dhe ti shikoj pra sepse do të verifikoj që ti i more atje. Dhe natyrisht kjo është absolutisht është vjedhje e pastër që i bëhet pacientit sepse shpërblimi që mjeku do të marr, mjeku përkatëes do të marrë te farmacisti patjetër që është brenda recetës, o me një bar më shumë, o me një numër tabletësh ose kapsulash më shumë, pra që të dalë edhe përfitimi i mjekut. Dhe për gjithë ata të cilët e ndjekin këtë emision, është çdo qytetar është i lirë dhe duhet domosdoshmë të shkojë ta zgjedh vetë farmacinë e tij pavarësisht presionit apo pavarësisht dashamirësisë që mjeku tregon ndaj tij se ku duhet i marr barnat sepse aty janë më të mirë atje. Barnat janë të gjitha njësoj në çdo farmaci. Në fakt unë doja të nuk e di. Ne në fakt kemi një informacion, sipas informacioneve që ne kemi nga burimet tona sigurisht, që ka farmaci që janë pa diploma fare, por ka dhe nga ato që i kanë këto diploma falso. Sa e vërtetë është kjo zotëri? Jeni përballur me këtë lloj situate ju si atëherë institucion? Që në momentin e ndryshimeve thamë që lindën diku nga viti 2009 ju dha edhe shkelmi përfundimtar rregullit të hapjes farmacive, pra deri në atë moment farmaci hapnin vetëm farmacistët, dhe një farmaci hapej sipas dënësisë, ishte një farmaci për 3000 banor. Pra jo një person që të kishte të ishte nuk mund ta bënte të punësonte një farmacist. Absolutisht ishte pronar farmacie, ishte farmacisti. Vetëm farmacisti kishte drejt hapte farmaci. Ndërsa sot e kanë të gjithë. Dhe ishte një farmaci për 3000 banor dhe ishte një distancë 150 metra, 200 metra larg njëra tjetrës dhe kishte edhe një shpërndarje të drejtë pra të farmacie, pra nuk ngelte asnjë zonë pa farmaci, por dhe nuk ishte numër të madh farmacistësh. Nga momenti i hapjes së universiteteve private, pati një super prodhim të farmacistëve për te çdo lloj kërkese që ka të rregull farmaceutik apo dhe popullata. Sot janë afërsisht 3200 farmacistë të diplomuar të cilët e kanë fituar të drejtën ushtrimit profesionit. Nuk po flasim edhe për një kontingjent tjetër të cilët janë diplomuar, por që janë pajisur me diploma, pa e themi më mirë është janë pajisur me diploma, por që nuk kanë hyrë në sistem për arsye të ndryshme, sepse ose kanë kaluar provimin e shtetit ose për një arsye ose një tjetër nuk e kanë gjetur. Pra nuk kanë hyrë. Nga rreth 700 farmaci që kanë qenë në gjithë Shqipërinë, afërsisht sot është 2 fishi. 2 fishi i numrit. Është 2 fishi. Në Tiranë kemi një farmaci për 1000 banor, afërsisht, janë rreth 700 farmaci. Dhe gjithë Shqipërinë i bie një farmacist prapë është për 1000 banor, duke pas parasysh që Shqipëria nuk i ka 3 milion banor aktualisht. E sa farmaci bie që të kemi ne? Ne kemi rreth 1500 farmaci në gjithë Shqipërinë, në total. A ekziston mundësia të kesh farmaci kështu jashtë sistemit? Do të dalë dhe tek ajo. Dhe çfarë solli kjo? Kjo liberalizimi, pra që çdo kush hap farmaci, heqin kriterin e distancës, heqin kriterin e densisë e tjera, e krijoi mundësinë që të gjithëve. Dhe të parët ishin mjekët, të cilët hapën farmaci, dhe kuptohet tashmë atë mënyrën që shkose atje janë barnat më të mira. Ajo në fakt është edhe sot e kësaj dite, po pikërisht solli, pra kjo është pasojë që po i vuajmë edhe sot e kësaj dite, është por solli dhe hapjen e informacive nga persona që nuk kanë fare lidhje as me sistemin shëndetësor, pra dikush mendon se tregu farmaceutik, farmacia ka lek,
pra të bën të pasur sipas tij. Dhe ha farmaci, dhe janë bërë farmacit si këpurdha. Farmacistët flasin ato që ju that, ato farmacistët nuk po themi nuk i vëm të vjetër ose të rinj, sepse ka farmacistë të rinj absolutisht dinjitos, absolutisht shumë profesionistë të mirë, të cilët të shërbejnë me devotshmëri dhe me brenda rregullave të etikës dhe deontologjisë të konform legjislacionit, absolutisht. Ka. Por ai kontingjenti që përgjithsisht nuk është se ja ka ngjen shumë ligjit dhe rregullit. Ata që e shohin farmacistë si tregti. Ato kanë krijuar atë që tham kanë krijuar edhe premisat dhe jemi në kushtet e një konkurrence absolutisht shumë të ashpër, shumë të pandershme, pra me këtë lloj kontingjenti, në kurriz të profesionistit i cili i ka kushtuar jetën atij profesioni, i cili ka kushtuar jetën shërbimin ndaj pacientëve dhe që në asnjë moment, në asnjë kusht ai nuk i nështrohet këtyre rregullave që tham. Dalin te pyetja juaj që a ka. Ne edhe si institucion, ne vimsi kemi bërë evidentimet tona me ato mundësi që ne kemi edhe për farmacit, por edhe për farmacistët. Dhe na ka rezultuar jo në pak raste që kemi gjendur subjekt farmaceutik të paligjshëm, pra në cilin shërbente person i cili nuk ishte farmacist fare, nuk ishte asnjë lidhje. Apo edhe raste që kur ishte i licencuar, pra ai ka marrë një drejtues teknik, kjo është disa probleme të cilat prandaj dhe duhet një rishikim total i ligjit të banave dhe shërbimit farmaceutik, pra mënyrën se si funksionon, si hapet, si shërben një farmaci, se sot është shumë kollaj, sot me një drejtues teknik shkon në QKB, për 5 minuta bëhesh pronar farmacie. Drejtuesi teknik me ligj nuk është i detyruar, sepse ligji thotë pra një drejtuesi teknik ose farmacistit ushtron profesionin ushtron aktivitetin farmacia dhe fare mirë pronari i cili s'ka asnjë lidhje thotë ikën drejtuesi teknik po i quajmë edhe sikur deri në orën 4 thotë tani po rriu. Në farmaci ne kemi gjetur raste të tilla, të cilat e kemi referuar në vimësi Ministrisë së Shëndetësisë, Agjencisë Kombëtare të Banave të Pajisjeve Mjekësore, Fondit Sigurimit Detyrueshëm Kujdesit Shëndetësor deri te Policisë së Shtetit. Çfarë masa që janë marrë? Jo vetëm që nuk janë marrë masa, po as edhe një kthim përgjigje që po jemi të shqetësuar në lidhje me këtë problematikë që keni sjell, ju lutemi të ulemi dhe të japim edhe zgjidhje sepse nganjëherë bëhet edhe gangren. Absolutisht. Ne nuk kemi kompetenca të kontrollojmë, pra siç ka kompetencat e kontrollit të inspektimit të veprimtarisë farmaceutike, i ka Agjencia e Banave dhe Pajisjeve Mjekësore, ka dhe një sektor të veçantë. Pra ajo duhet kontrolloj farmacit. E uштron ilaçe, ushtron veprimtarinë e vet, arrin ajo që të deportoj dhe të kontrolloj farmacit? Di që a funksionon në pak di që paguhen për ta kryer, po që nuk e dini në kryen apo Agjencia Kombëtare e Kontrollit Banave dhe u ribë nga e para, pra mori edhe një tagër, domethënë dhe një emërtim të ri edhe një zgjerim kompetencash. Që nga momenti kur më ka marrë zgjerim kompetencash nuk është dëgjuar më për asgjë. Është rast unik kur një institucion ristrukturohet nga themelet e deri në maj dhe pas asaj, pra deri në atë moment ne kishim dëgjuar që ky institucion sekuestronte, zbulonte, bile ka patur edhe ilaçet falso që janë kapur, kanë qenë ca arka që i linin aty në korridor dhe ne shkonim i filmonim si gazetar, tani ne nuk lejojmë as të hyjmë brenda godinës. Jo më të marrim vesh se çfarë pune bën ky institucion. Është shumë e çuditshme. Ka 4 vjet nuk e di se me çfarë merret institucioni që kontrollon barnat dhe farmacit. Është për të vënë kujen. Edhe institucioni tjetër që quhet ishi SKSH-ja, Fondi Sigurimi e Kujdesit Shëndetësor, është bërë një çerdhe individësh
që her pas here dalin i shohim në televizor për shkak të procedimeve penale që hapen ndaj tyre. Është një institucion ka ndruar nga 4 drejtorë, 5 drejtorë, 2 prej tyre në procedim penal. Dhe vazhdon. Nuk e di nëse janë mbyllur gjyqet atje për shkak të skandalit madh me recetat fiktive, i cili u hap, u bëj madh, pastaj u mbyll për arsye të politikës, kudo ku vë dorë politika, gjithçka mbyllet. Ka individ që kanë nga 8 procese penale dhe sot vazhdojnë të jenë në punë, se si i mbyllin ato çështje i di më mirë qeveria, i di në strukturat. Fshihen mbas vettingut, mbas procesit që ka kapur gjykatat, por ky është problem shumë i hershëm. Ajo që doja t'i thoja zotit të Frim është fakti që nga ky kontingjent i këtyre shkollave me diploma falso, a keni informacion sepse është skandal, mirë një njerëz që në momentin që qeveria vendosi heqjen e licencave për disa institucione të arsimit të lartë privat, ne bile dhe më parë e kishim ngritur zërin për numrin e madh që po nxirrnin të diplomuarve për farmaci, pra për numrin e madh, dhe ne kishim informacione të sakta për persona të caktuar, të cilët kishin ose ishin në detyra të ndryshme, apo nuk ishin fare në Shqipëri, apo nuk ishin aftësitë. Ne dim shumë mirë se si është shkolla e farmacist, unë jam farmacist dhe di çdo të thotë të studiosh dhe diplomohesh për farmaci dhe kishin shprehur shqetësimet në vimësi Ministrisë së Arsimit dhe publikisht patjetër. Por në mbylljen e këtyre universiteteve ne i kërkuam informacion përsëri Ministrisë së Arsimit dhe daton pra pas mbylljes, daton shkresa e parë është 12/12 2013. Jo, është në lidhje me saktësimin e disa diplomave. Dhe i kemi kërkuar Ministrisë së Arsimit, konkretisht shkresja është dërguar zotit Karen Dreca, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve, ku i themi që ne kemi dyshimet tona të bazuara, për ne kishim dyshime për personat konkret dhe i kemi dërguar një listë me numrat e diplomave. Nuk e dërguam me emra, sepse ata patjetër kishin shumë të kollajt të verifikonin kujt i përkisin këto numra, të cilët ne dyshonim se ishin të cilët nuk kanë kryer shkollë, pra diplomat e tyre janë fiktive. Sa bëhet fjalë? Çfarë numri bëhet fjalë? Dhe është një numër shumë i madh, në fakt, për cilët ne dyshonim. Dhe pra nuk bëhet fjalë për 4-5, por është një numër që kalon. Jo, bëhet fjalë për një numër shumë të madh. Dhe duke ja lehtësuar punën Ministrisë së Arsimit, i themi që ju e keni për organet shtetërore e kanë të kollajt të verifikojnë nëse një person ka kryer apo jo universitetin në mënyrë të rregullt, sepse të vazhdosh të diplomosh në farmaci nuk mund ta kryesh njëkohësisht të jesh edhe në një punë, sepse nuk ka shkollë farmacia nuk është me korrespondencë. Pra është do të bësh përditshme është shkollë. Dhe nuk mund të shkosh nga një qytet, për shembull, të vish nga Malësia e Madhe, ti të shkosh për ditë dhe të kthehesh në ato kushte, sidomos që kanë qenë edhe rrugët në atë kohë. Nuk mund të jesh në një punë, pra nuk mund të jesh edhe mjek, edhe infermier, sepse ne kemi raste pafund me infermierësh dhe mjekësh të cilët njëkohësisht janë dhe farmacistë. Janë patjetër që ka dhe që janë bërë dhe farmacistë ka kaluar edhe hallkën e premtimit shtetit, por janë një kontingjent tjetër të cilët nuk kanë ardhur tek ne për të kryer procedurën e praktikës profesionale dhe vijimësive, por e kanë diplomën, e kanë sepse ne kemi listat e diplomuarve, pra deri të paktën në momentin e mbylljes së universitetit tyre ne kemi listat dhe kemi parë emrat e tyre. Dhe themi që e keni është shumë e kollajt. Një verifikim tek drejtoria e përgjithshme tek tatimet del nëse Erion Skëndej gjatë kësaj periudhe që ka kryer studimet, a ka qenë i siguruar ndërkohë edhe në një detyrë tjetër? Në qoftë se ka qenë i siguruar, ky person automatikisht diploma e tij është pavlefshme, pra është ose nëpërmjet sistemit TIMS. Nëse ka qenë apo jo. Nëse
ky gjatë se periudhe ka qenë në Shqipëri apo ka qenë në Itali, sepse nena ka rezultuar ose kemi informacione që për persona të caktuar, të cilët thonë ai nuk ka qenë në Shqipëri. Po, janë për dhe publike raste të tilla në universitetet, po, janë Ka qenë raste në universitetet. Apo dhe kur vinin tek ne për regjistrim për atë procesin e praktikës që ne themi dhe pyetjet rutinë që i pyet nëse një filan profesor i cili ka dhënë për shembull lëndën kimisë farmaceutike ose teknologjisë farmaceutike apo lëndë të tjera dhe të cilat jepen në vitin e 5, pra është dhe thotë jo nuk e mbaj mend, po si mundet që mos mash mend një lëndë të tërë. Një profesor të një lëndë të këtill e cila bëhet 3 vjet. Bëhet në vitet 3, në vitet 4 dhe në vitet 5. Si mundet një nga lëndët, pra disa nga lëndët më të rëndësishme nuk njeh pedagogun. Unë të gjithë tash jemi koshient që njohim majmen edhe mësuesët të klasës parë, edhe të 8 vjeçares, edhe të mesmes, edhe nuk man mend. Pra, të gjitha këto ne ja paraqitëm ministrisë. Vijuam me shkresa të një pasnjashme, periodike. Dhe përgjigja ishte ne nuk i disponojmë të dhënat që ju kërkoni sepse nuk i kemi regjistrat, kryesisht bëhet fjalë për të famshmin ish universitet ose famkeqin ish universitet privat Kristal. Kristal, po. Dhe përgjigja ma vjen keq ta them, po e meriton nga ish sekretari i përgjithshëm, gjithashtu famkeq. Në atë kohë përgjigja ishte ne nuk i disponojmë regjistrat dhe nuk mund të japim asnjë lloj informacioni mbi vërtetësinë e diplomave. Pra ne kemi janë shkresat një pjesë e kam këtu. Për diplomat në këto kushte çfarë do bëni zot? Ne për fat 10 në qershor në mos gaboj, po që të mos harroj, kemi raste që kemi 2 persona me të njëjtin numër diplome. Pra këto janë diplomat që i keni të cilat janë paraqitur tek ne në kohë të ndryshme në fakt. Dhe ka, nëse shikoni, i njëjti numër në 2 persona. Po, të ndryshëm, janë disa raste me dhe për këto raste jemi drejtuar ministrisë duke i thënë, lutemi, ne verifikoni dhe na thoni cili nga këto persona është i ligjshëm ta ushtrojë të profesion apo që të ndjek hapat për fituar detyrimet e profesionit, cili përgjigja nuk erdhi. Për fat vjet në qershor në një shkresë që Ministria e Arsimit në informacion të cilin në fakt nuk e kishim kërkuar, pra ishte një rastësi, në një informacion nga Ministria e Arsimit na vjen për rreth 89 persona gjendja e tyre në regjistrat e ish Universitetit Kristal. Dhe thuhet, pra paragrafi i fundit thuhet po ju përcjellim informacionin në nxjerr për këta student nga regjistrat themeltar të studentëve të Universitetit Kristal që disponon Arkivi i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, regjistra këta të dorëzuar në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit nga institucioni i arsimit të lartë jo publik Universiteti Kristal me proces verbal të datës 24/2016. Pra do të thotë që këto regjistra janë aktualisht. Doli që gjithë ato shkresa që ne dërgonim dhe nuk vinte përgjigje dhe që përgjigjet kur vinin ishte që ne nuk i disponojmë, ishte një gënjeshtër e madhe për cilën personat që e kanë përcjell tek ne duhet e din ata se për çfarë arsye kanë kryer dhe kush ka qenë qëllimi. Për personat të cilët kanë një ose më shumë diploma, domethënë diploma të tilla që janë dhe falso, çfarë masash keni marrë? Keni marrë ndonjë masë? Në fakt njëri nga personat është i interesuar, pra kur është 2, tjetri nuk është se e kanë ndjekur hapat e tjerë, pra nuk është në sistem, njëri është në sistem, por në çdo moment edhe personi tjetër mund të vijë, mund të paraqitet. Pra nesh, dhe ne kemi marrë një vendim tashmë që nuk mund, pra ka kohë, nuk mund të nështrohet procesit të
mëtejshëm, pra të regjistrimit e praktikë profesionale dhe pastaj provimi i shtetit, asnjë student i pajisur me diplomë nga ky universitet që po themi, nëse nuk na vjen konfirmimi nga Ministria e Arsimit që kjo diplomë është e vlefshme apo jo. Dhe pastaj këto personat prandaj janë drejtuar Ministrisë së Arsimit, to që po themi, rreth 90 persona dhe Ministria e Arsimit na sjell informacionin ku 99% e tyre figuron, nuk janë diplomuar, nuk figuron. Me të numër matrikulimi ekziston një student tjetër dhe kështu me radhë. Ndër këto persona që na erdhi informacioni, ne pam që ishte i regjistruar dhe shërbente. Pra, ai është paraqitur tek kurdi farmacistë me një diplomë. Jo të rregullt? Të rregullt, pra tek ne është paraqitur me uniform të rregullt, po pra me fotokopi noterizuar dhe me diplomën e rregullt, pra është paraqitur me dokumentacion të rregullt, por siç duket, diploma nuk është dhënë në konform rregullave kuadrit ligjor, por çdo në mënyrë tjetër dhe doli që ishte në regjistrin pra që na solli Ministria e Arsimit figuron që nuk është diplomuar. Menjëherë urdhri farmacistë pezulloi drejtën e ushtimit profesionit për këtë person dhe pra janë marrë masa për persona të cilët janë është bërë dhe kallëzimin në prokurori, bëhet fjalë për rreth një vit më parë, natyrisht që prokuroria kur ta shikoj të arsyeshme ndoshta dhe mund hapi. Pse deri tani nuk ka? Ne nuk dim se në çfarë stadi është kjo gjë. Nisur nga kjo, për shkak se personit se cilit ju pezulluat drejtë ushtimit profesionit, pa diti urdhën e farmacistë dhe Ministrinë e Arsimit, Ministria e Arsimit paraqiti në gjykat si provë një flet të regjistrit të këtij personi, pra të njëjtën me të njëjtin përshkrim nuk është diplomuar. Po. Dhe kuptohet që në atë fletë e cila e morëm dhe ne që ishim pale interesuar, pra pale pa ditur, vërejtëm se ishin edhe 3 persona të tjerë në vetëm një fletë të cilët ishin përsëri të pa diplomuar, por që në fakt kishin fituar drejtën e ushtimit profesionit dhe ishin në shërbim. Pra një sekond, ju keni padur një fletë të marrë nga regjistri i Ministrisë së Arsimit për sa i përket studentëve. Vetëm një fletë, ju keni gjetur 3 persona të cilët nuk janë të diplomuar, por që në fakt aktualisht kryejnë funksionin e tyre si farmacistë. Pra nesh janë paraqitur me dokumentacion të rregullt, por që në regjistrat e universitetit që disponon Ministria e Arsimit figurojnë të pa diplomuar. Përsëri për këto të 3 persona është marrë masa e pezullimit të drejtës ushtrimit të profesionit. Është dhe një rast tjetër, pra janë 5 raste, pra për 5 persona, urdhri farmacistë ka marrë masën e pezullimit të drejtës ushtimit profesionit. Zoti Zofrim, nëse do ta kishte të gjithë regjistrin, sa persona mund të kemi të pa rregullt në ju e thatë vetë, nëse në një flet janë 3, imagjinoni që në një regjistër i cili mund të ketë rreth mbi 800 veta, se sa mund të jetë. Dhe ne përsëri ju jemi drejtuar. Përsëri në prill, jo më larg se në prill jemi drejtuar Ministrisë së Arsimit dhe shprehim me të vërtetë se është me të vërtetë një çështje shumë delikate, ka të bëjë me ja kemi shprehur disa herë Ministrisë së Arsimit, ka një interes të lartë publik. Pra, qoftë se në farmaci është duke shërbyer një person i cili nuk e ka kryer universitetin, pra nuk është diplomuar sipas legjislacionit në fuqi, ai është një rrezik potencial për cilin do personi i cili ka marrë ose mund të ketë kryer ndërkohë dhe një dëm shumë të madh për shëndetin e dikujt, apo mund ta kryejë në çdo moment. I dërgojmë përsëri shkresë. Pas disa ditësh patëm një komunikim verbal me drejtorin e përgjithshëm të shërbimit mbështetëse, i cili na kërkoi kopjet e diplomave. I dërguam fotokopjet e diplomave për 369 persona. Të gjitha, sipas alfabetit, pra ja bëm shumë të lehtë punën. Nuk besoj se do duhej më shumë se sa ne themi 3 orë, por në fakt kanë kaluar 3 muaj. Dhe akoma ne nuk e kemi informacionin se në çfarë statusi figurojnë 469 të diplomuar ose më mirë të pajisur me diploma
nga ky universitet. Pra janë 409 469 persona janë në sistem, që janë në sistem. Ne nuk po themi se janë të gjithë, po që absolutisht që jo, por sikur edhe një i vetëm tjetër, pra 5 janë pezulluar, sikur edhe një për mendimin tim apo është rrezik potencial për cilin edhe një i vetëm. Do të ishte një skandal jashtëzakonshëm në çdo shtet të botës nëse do figuronte, do të evidentojë një rast i vetëm. Pra ku një person që nuk është farmacist e ushtron atë dhe një institucion i cili ka për detyrë të verifikojë dhe të kontrollojë jo vetëm këtë por çdo lloj nuk të jep as informacionin. Që nuk jep informacionin është një rast nuk e dim, është e çuditshëm në fakt, sepse në fund të fundit Ministria e Arsimit thjesht do na përcjell informacionin. Vendimet i merr institucioni që është uri farmacistëve Shqipërisë e jep dhe heq të drejtën e ushtrimit të profesionit. Dhe fundit bëhet fjalë për sigurinë. Bëhet fjalë për sigurinë. Për shëndetin, bëhet fjalë për është interes publik, bëhet fjalë për shëndetin, për sigurinë publike që do të jenë të interesuar pikë së pari dhe mbi të gjitha do të jenë të interesuar vetë institucionet shtetërore. Po ju keni besoj një indicio që nga hetimet që ju keni bërë, duke parë që ky individi mund të ketë qenë jashtë shtetit, mund të ketë qenë në një punë të dytë, mund të ketë qenë në një ambient X dhe nuk ka patur mundësi ta frekuentojë shkollën me kohë plot. Ju keni indiciet që mendoni se ky numër është shumë më i madh se sa 5. Absolutisht. Pse nuk jeni drejtuar prokurorisë për të vendosur në lëvizje një institucion? Jemi drejtuar prokurorisë për më shumë se një rast. Sa po ish universiteti Kristal është mbyllur, ne jemi dërguar në ato kohë, më ka qenë prokurore e përgjithshme Ina Rama, në mos gaboj, jemi drejtuar me shkresë dhe ku kemi shprehur edhe gatishmërinë tonë të ndihmojmë për pjesën tuaj, sepse ai kanë të ndihmojmë dhe ne diploma, të ndihmojmë me informacione apo me ekspertizë profesionale që ne kemi për ta zgjidhur këtë çështje. Dhe përsëri nuk patë, absolutisht. Sa vite u bën që u mbyll universiteti? Do të jetë mbyllur diku në vitin 2014. Pra 4 vite që këtu nuk ka informacion se sa është numri i personave që Cili është hapi tjetër që do ndishte? Atëherë neve, jo më larg se sot, është dërguar përsëri një shkresë Ministrisë së Arsimit ku i kërkojmë që për shkak të interesit lartë publik dhe sigurisë dhe shëndetit të popullatës të na informojë sa më shpejt se mbi vlefshmërinë e vërtetësinë e diplomave që ne tashme kemi dërguar ministrisë. Qofse Ministria e Arsimit nuk do të na sjell informacionin, atëherë ne do të patjetër që do të bëjmë hapat tona, do t'i drejtohemi gjykatës, ta detyrojmë ministrin të na jap informacionin. Po e quajt pa kuptim dhe çuditshëm sepse nuk na i japin. Në fakt, ne kemi mbritur në fund të emisionit Impakt. Unë do ju falenderoja shumë që ishit sot në këtë emision, që ndatë shqetësimet tuaja dhe të komunitetit farmacistëve për sa i përket problemeve që ato kanë pasur dhe problemet që kanë aktualisht, sepse me sa duket janë të përmasave të mëdhaja. Ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm sot këtu. Falenderoj Irion Skëndajn, faleminderit që ishit i pranishëm në emisionin Impakt. Miq të nderuar, kemi mbritur pra në fund të emisionit, ne takohemi sigurisht në emisionet të tjera. Deri atëherë kalofshit mirë dhe miru takofshim.